Распутат насал и пандеури Фадиль Хаса. Фадиль Хаса. Фадиль Хаса, шварі туа політес. Ju lutem shumë, mos hyni në jetën time private. Po ju lajmëroj që në fillim. Adil Hasa, mos i shto mëkatët vetës, merresht? Nuk i thash një gjë, e pyete kur e lë shërbimin. Edhe një herë për të themi, me kujdes, Adil Hasa. Si o no? Me i kujdes. Si o no? Në rregull. Rregull jemi. Ha? Mëkatët vetës nuk po jashtoj. Pa. Se po jashtova unë, ku del ti që ke dy? Dhe gjo, i pandeur. Më falë, më falë. Mos mi përmend këto të dyja, se këto mi kalon populli. Po që për poplin, unë kësha bon harem. Mjaf! Sërë. Mjaf! Po futemi në tem. Lutëm. Po futemi në tem, po përsërisa dhe njerë. Sërë. Ashtu. Anarshqisht! Oh. Ti ti dishin, do t'japi shumë logari për të gjitha mashtrimet që ke bërë. Jo lutëm më shumë trupi gjikus, mu më së më bërdidi. Ska marrë këtu asë për agitacion propagandë, asë për tentativë rratisje. Se për nërën e familjes, të lejnë që faqen e t'higi. Ja, mare, do t'marrë ishtë trupën me vete, së të rije jote. Ja, ha? Ma qa trupe, i herë për t'marrë të bjondën e për t'lejnë si veshka pa dhjonë. Adil Hasa, edhe një herë po ta përsëris. Mos i shto akuzat vetes, mora vesh. Dhe tani, përgjigju. Vendlindja. Kruj. Kur? 54 vjet për parë. Si? Normalisht me mami, komi. E pse? Mas vdekes Skënderbeut, Krujës ju do të i strategë. Thash, hajt mo. Mi i fjallë për të një në dheut. Adil Hasa, për gjigju mirë, se për ndërë të bëja të që s'ta ka bërë njëri të shtëri për tokë. Ja, më së rrejnë menjo. Nuk kanë linë hëla të burët që rinë Adil Hasën për tokë. Ashtu, ha? Ashtu, ha? Po. Atere, moza, shtrije për tokë. Se qërë, se qërë? E pe, Fadil Hasa, për rërinë tënde. Po qeshë, naturisht. Nuk e mështrinë e ti jo, mështrinë e jo. Për ate, rrgjith në mështrinë. Akuzohesh, e para. Që ke shkuar në Berat me djetat e shtetit për eksperiencë, ke hangër e ke pirë dhe e këthyrë pra ndej pa bërë asë një punë, është të vërtetë. Stigja, jem në të busë, mësë më pytë mu. A, që e këra. Akuzosh, se i ke bërë vajzat e fshatit të flasin si erosat, mak, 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 mak. A, po nga është do. I ke thënë punës paras i pandehur. Ke dashur t'i ngecish klientët e radio të prishura. I pandeur, ke pasur 28 kamiona për t'indarë për 7 bataliona dhe të kanë darë 13 bate kamiona. I ke... Faj, pandeur, e pirë qynë sa e bërë bryllë dhe e fundit. Ke dashur të shesë shëraki kundra bandu ke përtitur në përrugët të qytetit. O t'i këshilit, o t'i këshilit. Janë të vërteta këto akuza. Thjemi sinqert, nuk më kujtohen. Asë për t'kujtohen. Në regull të afreshkojmë neve vëmëndjen i pandeur, të fute në sal dy dëshmitarët, Roland Koqa edhe Muharrem Hoxha. A, ju dyre? Zotëri dëshmitarë, betoni se do thoni të vërtetën dhe vetëm të vërtetën. A, të lutem, zotë gjyqtarë, mos të ofendoni. U shi u ofendoj, do thoni të vërtetën i thejmë. Si s'pas në ofendim? Zonë gjyqtarë, në thuj një artist që rrenë. Po rrenë.
Kush po rënë? Po Muharrem. Po Muharrem, po. I dëgjuat, zotëri dëshmitar, akuzat që i ban kolegu tuaj? Po. Po. Jeni dakord? Jo. Po. E, kina unitet me? Po qa lesh unitet? Më falë, qfar unitet i ka këtu? Njeri thot po, tjetri thot jo. Më falëni, zotëri dëshmitar, më falëni, më falëni. Po, Rema ju tha jo juve. Unë i thash po, i jo së Remës. Ti, po. Ore, jeni ca bira ku... Qare? Në? Ku, kalë! Ashtu po, se ne jemi artista. Po, Fadini, qëfar dhe në këtu? Artist, i meritu. Se që të ne dhe shka po më? Jelza, godita dhe njëherë pa më shi dhe shtrije për tokë këtë të pandehur. Sheqer, sheqer. Sheqer. Po, po. Ore, i pandehuri, Fadin Hasa, po të thonë, sheqer, sheqer, duhet të shtrijesh për tokë. Nuk shtrijem. Pse? Kur ma thot, mjëllëti, nuk më zhe sheqiri mu. Mërëni! Thot, mërë dhe bjondë dhe valinje vetë. Ore, stop për aty! Unë pëjthen police dhe mërën i pandeu. A, po. Po t'ka. A t'fa e që fillim, dhe t'a regullojmë të? Që më dhe rrë aty, i pandeu. Ma pa ma forë dhe të detin më nge pajon, se sot dhe këtë bësh me Don Juana. A t'fa. I pandeu ri Hasa, edhe ju dëshmitarët të tjerë, që më dhe aty. Edhe shikoni materialet e tjera që kemi nxjerrë nga arkivi ynë dhe provojnë fajsin tuaj. Aty mbani. A më shkoj më vizgona? Da shkoj për vizit. Ku? Da shkoj për vizit. Për e plas. Mjerë dhe më kështë. Mjerë dhe më kështë. Mjerë shumë. Pa pëse është e forën, Dimir? Pëse është e forën? Da shkoj për vizit, fillojnë vizitat. Kur fillo? Kush? Vizita. A, vizita. Ka vizita, gjithë ditën ka vizita. Gjithë ditën. Ullu. Shkoj të shkoj. Rini. Ullu, Dimir, ullu. Në e bëj ma betë. Ardemir, pësere, nuk e dim në ku të shkosh ti. Kush? Ti. Ku? Pa ti ke marrë leje me u vizitu i Gjoja, se të shkosh në stadiume. Pse? Si pëse? Në atë në hullë shtetje. Dhe më të dhja. Dime me zero! Martesën t'alëm kur t'filloj festivalin në radio, më. A përshpej, ka shumë shumë. Wow, pëse për kajfoni, e shumë, pëse për kajfoni. Alo, drita. Një e lëmë natën e viti 3, një rrugë e dy punë, e? Mira, përë, mira! La, ndrinda! Miru pavshë! Me vetëm tonë. Aha. Por e Gjaje, si shkoni me të sfurqet? Mirë, shumë. A keni ngrejnë nga pak mullar, këtë falja nga pitkini ushtarë. Qatë njëcme? Më thamë se ti e i mirë për karnaval. Kush tho? Pitkini spital. Shiko, edhe ke ardhë ditë e fundit vitit të ri, mi shqit ma shtre gjelë. Ja, ja. Pyti! Ja, ja, shiko. Ja, më si pyt mu. Ja, më për njene mu njene. A ju ka pëllu gjaja me ju shqit ma shtre ditë e fundit vitit të ri? Më falni, gjendja civile e Laçit? Po, mos ka ardhë në nëse për të martu këtu? Po dhe në qovë se ka ardhur t'i qdo. Si shdu? Do t'martohem? Faj që ka ardhur ka patur burin me vete. Po dhe një pa burë nuk ka ardhur? Po desha të di, qëfar ka bërë Lazja që për lajf dëroni ka i shumë? Lazja? Po. Nuk e dini? Jo. Nuk e dini? Jo. Me 15 vjetor, ka fut trenin stacion në arca këtum. I kryu Lazja! Po të thosht i besimit i fjallë mirë për mua e bën ka i që për ty? Besimi e bë për mua, për s'ke kalti, një të falë në to. Ti pa të bishëm qafë mua. Ta betojmë se përse i s'manë. Ne pra njërzinë të vive vënesë pra të punë. Pa hecë kur duash ti qakë, hecë kur duash. Kejtë keqë ti më vlaj dashë, nuk i njef njërzit. Një, kam dorën, ta falë ty. Ti të keshë në dorës, më falë mu. Po të e, Florën? Florën, mërë shoqën ti më të ngusht. Mos, moj. Pse? Si pse, moj?
Ka qenë një ditë në rrallë edhe ka thënë, që janë këto patate që na sjellin? E ka dëgjuar njëri dhe ja ka bërë tjetër. Që tjetërin? E ka përditur e pra. Budalaqja! Budalaqja? E pse më? Të vërtetën ka thënë. Unë e bëjzonin! Unë luaj mas përtit. Po nuk e diti që patatja si e ha ashtu të hanë?